Dajcie sovranin të ndosë kudo. Na duhet t'i bashkojmë nesër në orën 19 para se lisës e keqes në bulevardin dëshmorë të kombit, ku Shqipëria e hajduturis kriminale të Milot Baldrenit, ku Shqipëria e propagandës kriminale të Kotecit Palestër, ku është katandisur organizata kriminale e linjes, që kjo betej të shkoj derin fund, ka një dhe vetëm një rrug, ta shkullim të keqen me rënjë. Largimi e Edi Ramës, një qeveri tranzitore që garanton zgjedhje të lira të ndeshme dhe një parlament që përfaqëson qytetarët, le ta marrim edhe një herë shkëndijen që u bë pishtar e pishtarin që u bë furnal e revoltës popullore këtu tek Unaza e Re. Le ta sjellim në ball të protestës nesër në orën 19. Le ta shkundim nga themelet tiraninë e krimit. Le t'i japim paralajmërimin e fundit se nuk do të ndalemi thjesht dhe vetëm duke ndalur të keqen, por se jemi të vendosur ta shkullim me rënj, ta çlirojmë Shqipërinë.